Përshëndetje, unë jam Sipora Bitri dhe bashkë do të jemi në Shqipëria sot dhe nisim të hapësirë informative me zhvillimet kryesore. 5 banesa dhe tregu i rrobave të përdorura në Shkodër janë shkëmbuar nga flakët e zjarrit që vazhduan disa orë mbrëmjen e djeshme. Sot situata është nën kontroll. Fatmirësisht nuk pati persona të lënduar, por zjarri la pas dëme të mëdha. Në operacion për shuarjen e flakëve u përfshin 10 tra mjete zjarrfikse nga veriu i vendit dhe mali i zi. Një helikopteri ushtrisë efektiv të forcave të armatosura si dhe të policisë, po gjithashtu edhe punonjës të bashkisë së Shkodrës. Shkaqjet e zjarrit janë ende të paqarta. 5 banesa dhe 25 njësi tregtare janë shkrumbuar nga flakët e zjarrit që përfshin mbrëmë tregun e rrobave të përdorura në Shkodër. Fatmirësisht, nga kjo ngjarje tragjike nuk ka persona të lënduar. Plakët nisën rreth orës 19:00 dhe me shpejtësi u përhapën në gjithë zonën, duke rrezikuar seriozisht jetën e banorëve që kanë banesat pranë këtij tregu. Policia menjëherë evakuoi banorët nga zonat më të rrezikuara për të garantuar jetën e tyre. 10 mjete zjarrfikse nga Shkodra, Lezhë, Vau i Dejës, Malësia e Madhe dhe Mali i Zi shkuan në vendngjarje për të bërë të mundur vendin në kontroll të flakëve. Helikopter Cougar i ushtrisë së bashku me forcat armatosura u përfshin në operacion për shuarjen e flakëve me ujë nga ajri dhe për të ndihmuar në menaxhimin e situatës. Përveç zjarrfikësve në vendngjarje janë angazhuar dhe efektiv të repartit të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, autoambulanca me personel nga Spitali i Shkodrës, 10 punonjës të bashkisë Shkodrës si dhe efektiv të repartit ushtarak në Vaun e Dejës. Kjo situatë ku zjarrfikësve nuk kishin mundësi të futeshin, kur gjithë kjo katrahu urbanistike e zonës mendoj se ka qenë një shqetësim i madh. Duhet mendoj seriozisht se si duhet kujdesemi nga këto situata jashtëzakonshme. Tani kemi akoma punë për të pastruar situatën dhe për ta vënë në kontroll gjithë këtë hapësirë të madhe të jashtëzakonshme që është bërë. Por lajmi i mirë është se s'ke pas dëmë njerëz që tash situata e zjarrit është nën kontroll. Lufta me zjarrin vazhdoi për disa orë dhe afër mesnatës flakët u lokalizuan plotësisht, duke çuar drejt shuarjes së zjarrit. Ende nuk dihet shkaku i rënies së zjarrit që mori për masa të frikshme duke shkaktuar panik në të gjithë qytetin e Shkodrës. Dhe në lidhje me këtë ngjarje, sot fatmirësisht flakët janë vënë në kontroll, janë shuar, nuk ka pasur as të lënduar, por lidhem për një bilanc dhe se si është zgjuar Shkodra sot me kolegun Simon Shkreli. Simon, të përshëndes, me sa shohë edhe pas teje, ajo çfarë ka mbetur, janë thjesht gërmadha, rënoja të mbetura nga ajo që lanë pas flakët, të cilat shkrumbuan një pjesë të madhe, jo vetëm të tendave dhe të gjithë tregut, po edhe banesa gjithashtu. Më thuaj pak për një bilanc para prak të dëmeve dhe çfarë deklarojnë vetë banorët, sidomos ata që banesat e tyre u dogjën nga flakët? Atëherë, dëmi është shumë i madh këtu që ne flasim. Janë rreth në varësi të kohës, po me tregtarët cilët unë kam biseduar, është janë rreth 90 tregtar ku mesatarisht paktën secili nga ato që ka deklaruar ka nga 2 milion të vjetra deri në 3 milion lek mall i cili është shkrumbuar plotësisht. Shto këtu dëmin më të madh që është bërë në banesat e pronarëve të këtij tregu familjes Sykja, ku siç shifet qartë kjo është godina totalisht e shkrumbuar e familjes Sykja. Janë 3 shtëpi të kësaj familje të cilat janë ndjegur dhe kemi një dëm shumë të madh të shkaktuar nga një flakë zjarri ku siç duket është pikrisht në afërsi të kësaj prapa kësaj objekti këtu që është betoni, ku pronari i tregut, i cili në momentin që ka qenë në shtëpi, ka parë një vatër zjarri e cila është ndezur. Ai ka tentuar me anë të ujit për t'u afruar dhe për ta neutralizuar, por ka qenë totalisht e pamundur. Brenda 3 minutash flakët kanë qenë tepër të mëdha, saqë me mzika arritur që të shpëtoj vetë. Pra dëmet janë jashtëzakonisht të mëdha në këtë
në këtë treg, i cili ka rreth 22 vite që ka shërbyer, njihet si tregu i Gabit, tregu i rrobave të përdorura në lagjen Qafardhi, në rrugën e Qafardhis, mund në afërsi të sheshit Isa Boletini. Pra, dëmet janë jashtëzakonisht të mëdha, janë rreth 90 tregtar, të cilët kanë vitet, cilët kanë punuar, pjesa më e madhe e tyre që nga hapja e këtij tregu që kanë punuar këtu, ndërkohë që tashmë nga ana e bashkisë, por edhe zjarfikësve, të cilët ka ende vatra të vogla zjarrit, po punojnë që ta ti shuhen gjitha plotësisht, por edhe për pastrimin e terrenit, i cili kalon pas, siç e thatë edhe ju, vetëm shkrumb, hi dhe gërmalla. 5 banesa janë ndjegur në total, dhe sho edhe një vilë trekaqe diku pas teje, që fasada e jashtme duke që është e shkrumbuar totalisht, është të paktën e zezë, nuk e di, sa dëme ka pësuar ajo shtëpi aty? Ajo ka për fat të mirë ka pësuar vetëm dëmë në pjesën e fasadës dhe thyrin e dritareve, pjesa e brendshme nuk ka pësuar dëmë, ndërkohë që janë, është kjo godina këtu e cila është shkrumbuar plotësisht, është kjo godina tjetër e cila nuk ka qenë e banueshme, pra pjesa e godinë e cila ka shërbyer për banim, që ndërkohë që shtëpia e pronarit është shkrumbuar plotësisht. Janë 5 godina, ndërkohë që 3 janë shtëpi të cilat kanë qenë të banueshme, të cilat janë djegur totalisht. Kjo ka qenë e ndarë në dysh shtëpia pronarit, e cila ka qenë edhe kjo e banueshme, pavarësisht se në njërën nga këto shtëpit, nga pjesë shtesë shtëpie, nuk ka banuar, duke qenë se për momentin nuk banon, duke qenë se njëri nga vëllezërit ndodhet në emigracion. Po, ndërkohë nga këto familjarët e banesave që janë prekur, ku do të shkojnë për të jetuar, do të kujdeset bashkia e Shkodrës, çfarë ndodh me ta në vijim? Do të shkojnë tek të afërmit e tyre, bashkia e Shkodrës ka marrë zotimin normalisht edhe sipas procedurave për të bërë llogaritjet e dëmit dhe më pas brenda atyre mundësive cilat janë mundësit ligjore dëm shpërblimin për shtëpitë e djegura që kalohen për miratime nga ana e bashkisë në me anë të vendimeve të këshillit bashkiak. Megjithatë kemi të bëjmë me një treg i cili ka funksionuar me anë të tregtarëve, ku pjesërisht pjesa më e madhe tyre kanë qenë pothuajse si tregtar ambulant, por që kanë funksionuar brenda këtij tregu. Dëmi më i madh është për tregtarët, të cilët tashmë kanë mbetë pa një punë të tyre, sepse kanë mbi 20 vite që e bëjnë këtë punë, dhe pjesa më e madhe tyre, dhe pjesa tjetër janë familjet të cilat kanë punuar me anë të këtij tregu, pra kanë siguruar të ardhurat përmes qirave, por edhe kanë edhe janë angazhuar vetë, dhe dëmet tjera të cilat janë në shtëpi ende nuk ka filluar, nuk kemi një komision i cili mund të ketë një vendim në lidhje me se sa është llogaria dëmit, ata po punohet dhe po verifikohen dëmet e kryera, ndërkohë që nga ana e zjarfikësve, ekspertëve të zjarfikësve dhe të policisë, nuk kemi një version se cili ka qenë shkaku kryesor i zjarrit. Ka qenë një shkëndi elektrike apo një pakujdesi. Po çfarë pajisje ka pasur aty që ndoshta mund të ketë ndikuar kjo shkëndi elektrike? Në qoftë se, thash, pra, në qoftë se ka vjen nga shkëndi elektrike, apo nga një pakujdesi e disa fëmijëve të cilët kanë qenë duke luajtur në pjesën e pasme të tregut nga pjesa e oborrit të shkollës, duke qenë se këtu prapa është godina e shkollës dëshmore të Prishtinës, mund të qenë duke luajtur dhe shkak do një fishek zjarr i cili më pas ka shkaktuar gjitha dëm. Megjithatë, nga ana e pronarit të tregut, ai e përjashton mundësinë se të ketë qenë një zjarrvënie e qëllimshme, ai shprehet se konflikte nuk kanë maskën, duke qenë se është tregu është i familjes dhe janë vetëm familja, dyshoj se duke parë edhe vatrën e parë zjarrit nga ku ka ardhur, nga pjesa e oborrit, duke qenë se aty çdo pasdite luajnë edhe fëmijët e lagjës, mund të ketë qenë një pakujdesi e fëmijëve. Këto janë deklaratat. Faleminderit, nëse ka zhvillime të reja, do të rilidhemi sërish bashkë, por për këto momente faleminderit për raportimin. Gjithë mirë.
Ndërkohë, ne vijojmë me të tjera informacione dhe zhvillime, do ndalim pak tek protesta e ditës së djeshme përpara Bashkisë Tiranës nga ana e opozitës, ku aktet e dhunës me sa duket kanë vijuar sërish, sepse është hedhur molotov kundrejt bashkisë, sendet forta gjatë policisë apo kordoni policor që ndodhej aty për të siguruar gjithë mbarvajtjen e protestës, dhe për këtë arsye është arrestuar një 39-vjeçar i cili akuzohet për goditje për shkak detyrës dhe shkatrim të pronës me zjarr. Lidhen për detaje me Ervin Lekën. Ervin, do përshëndes. Është dihet tashmë se ka protestë përpara Bashkisë Tiranës nga ana e opozitës, do ketë persona të cilët ose arrestohen, ndalohen, procedohen penalisht për shkak të akteve të dhunës që kanë kryer. Njëjtë edhe me 39-vjeçarin i cili është arrestuar. Më thuaj pak për këtë person dhe akuza që rëndon mbi të. Në fakt bëhet fjalë për arrestimin e Bledar Krasniqit, 39 vjeç banues në Tiranë, mbi të cilin rëndojnë disa akuza, siç është ajo e prishjes së qetësisë publike, goditje të efektiveve të policisë për shkak të detyrës, shkatrimi pronës me zjarr, goditje e prishjes së qetësisë publike, por edhe shkelje të rregullave mbi lëndët plasëse, për shkak se ky person pikërisht, pavarësisht se ishte i maskuar me një kapuç dhe një mask, ka hedhur shishe, 10 shishe me molotov në drejtim të godinës së Bashkisë së Tiranës, duke rrezikuar seriozisht jetën e punonjësve të policisë, të cilët ishin bërë gardh për ruajtjen e këtij institucioni. Ndërkohë, përveç këtij të arrestuari, pra 39-vjeçarit, i cili është vënë në prangat e policisë së shtetit, janë edhe 6 persona të tjerë të proceduar penalisht dhe po ndiqen në gjendje të lirë hetimet ndaj tyre për shkak se të gjithë janë të përfshirë në akte dhune gjatë protestës së organizuar nga Rithemelimi dhe Partia e Lirisë një ditë më parë para godinës së Bashkisë së Tiranës. Raportuar ne në mesin ton të ekranit shohim pikërisht 39-vjeçarin i cili shihet edhe pse është veshur me bluzë me kapuç në tentativë për t'u maskuar, shihet qartë momenti që i vë flakën edhe molotovit kur e hedh përpara bashkisë. Po. Në fakt Bledar Krasniqi pavarësisht se ishte i maskuar, në fakt kanë qenë 3 ose 4 persona të tjerë të cilët të pajisur me flamurt e Partisë Demokratike kanë tentuar që t'i mbulojnë fytyrën, megjithatë kamerat e sigurisë, por edhe të agjentëve të policisë së komisariatit numër 1 kanë arritur që ta filmojnë dhe të bëjnë identifikimin e tij për shkak se ai ka hedhur edhe shishet molotov, siç mund t'i shikoni nga pamjet, por është i njëjti person edhe që u ka vendosur flakën 10 tragomave që ishin bërë grumbull përpara Bashkisë së Tiranës, pikërisht duke përdorur një sasi të madhe benzine, të cilët e kishin marrë me vete në shishe, por edhe me molotovët artizanal, të cilët në fakt janë tepër të rrezikshëm, duhet theksuar për shkak të shpërthimit të fuqishëm, pasi janë të pajisur me kapsola shpërthyes, por edhe me lëndë djegëse siç është benzina. Bledar Krasniqi, në fakt 39-vjeçari, kemi mësuar se ka qenë pjesëmarrës dhe është përfshirë në aktet e dhunës edhe në protestat e mëparshme, megjithatë gjatë ditës së djeshme është arrestuar pikërisht për shkak të hedhjes së shisheve me molotov në drejtim të godinës së bashkisë, duke rrezikuar jetën e punonjësve të policisë, por jo vetëm, pasi aty kanë qenë forca zjarfikse, kanë qenë edhe media dhe shpërthimet kanë qenë të jetë të fuqishme. Në këtë mënyrë, ai është vënë në pranga, ndërsa 6 të tjerë janë proceduar për shkak se kanë ofenduar, kanë shtyrë dhe kanë kundërshtuar punonjësit e policisë së shtetit. Tashmë ky person pritet që në ditët e ardhshme të dalë para gjykatës penale të Tiranës për t'u njohur edhe me masën e sigurisë që pritet pra të komunikohen edhe akuzat për shkatrim prone, keq përdorim të lëndëve djegëse, por edhe kundërshtim të punonjësve të policisë. Po, më thuaj pak, Ervin, 39-vjeçari Bledar Krasniqi është problematik vetëm për protestat e opozitës, apo është dhe me precedent të mëparshëm penal? Në fakt të Bledar Krasniqi njihet në radhët e Partisë Demokratike si një protestues, pasi të paktën sipas hetimeve që janë kryer tashmë nga komisariati numër 1, ka qenë pjesëmarrës dhe ka qenë i përfshirë në akte dhune edhe në protestat e mëparshme të opozitës që janë zhvilluar përballë bashkisë, por jo vetëm. Ndërkohë për sa i përket precedentit penal të mëparshëm, të paktën deri në këtë moment nuk ka një precedent mëparshëm penal, megjithatë po kryen hetime për të zbardhur edhe skedën e plotë të këtij personi, nëse ka pasur apo jo lidhje me precedent të mëparshëm penal. Ervin, faleminderit për raportimin. Ndërkohë ne shkëputemi për pak dhe rikthehemi sërish me Shqipëria Sot. Mirë, do të shkojmë në këtë moment e drejtë për së drejti për të ndjekur inspektimet e rrugës së kryetarit Bashkisë Tiranës Erion Veliaj në njësinë 2, pikërisht në rrugën e re Grigor Cilka.
krap, kur bëhet rruga në Zallherr, atëherë fillon dhe zona rurale thot po i marr të mirat e qytetit, duke ruajtur traditën time dhe duke ruajtur kushtet e jetesës në një zonë të jashtëzakonshme. Tani ne pam çana ndodhi me ndërtimet pa leje. Ndodhi tërmeti dhe po të shikosh gjithë erozioni dhe gjithë toka që mori përpara ndërtimet të bëra në mënyrë jo teknikisht rregullta, pra të bër me mjete rrethanore dhe me ato kushtet e viteve 90, na dha një çmim shumë klart. Kështu që tani që procedurat janë lehtësuar, nuk ka nevojë të bëjmë eksperimente dhe sidomos ku shohim që ka toka me erozion, janë prej ku kemi qenë vetë që ka qenë gjithë me plepa dhe me vreshta. Ti e shikon që toka e varfruar nga natyra, e prer pemët, prer vreshtat, sigurisht që ajo fillon dhe çdon. Ndaj të na duhet kujdes edhe sa herë që të kemi raste të tilla, edhe jo vetëm sot që është diell, por edhe kur të vinë shirat dhe të kemi probleme, na duhet që të alertojmë emergjencat civile dhe pastaj pjesën e betonimit edhe të fortifikimit do ta bëj bashkia ku janë rrugët, sigurisht do të ndihmojmë dhe qytetarët. Ne kemi hap tani një thirrje që vlen edhe për qytet, vlen edhe për fshat. Sidomos kur janë ndërtesa me disa familje, kush ka sistem kapot, kush ka një nevojë për një ashensor, kush ka nevojë për panele diellore, bashkia paguan gjysmën dhe gjithmonë del më shumë se gjysma se paguan edhe për ata me ndihmë ekonomike dhe për ata me pension. Kështu që dhe kur ka pallate të vogla, sidomos ke njësia dy që ka pafund të kohës gjaxhit, që kanë vërtet nevojë për një ndërhyrje, është gjuna, ne kemi buxhetin për mbi 200 pallate. S'kemi mbaruar as gjysmë, kështu që kemi vend për më shumë, kështu që duhen inkuraju që të bëhet jo vetëm infrastruktura moderne në nivel horizontal, por edhe në nivel vertikal. Po të shikosh janë të njëjtat shtëpi, kanë komplet vlerë tjetër, kur shikon rrugën e asfaltuar, sistemuar, rrjetin e ujësjellësit të energjisë komplet nën tokë, kur shikon ndriçimin LED, dhe kur bëhet dhe fasada, pastaj shtohet vlera në mënyrë të jashtëzakonshme 2-3 herë siç e kemi pa në fark për çdo ndërhyrje që kemi bërë. E fundit, ne do kemi një fushat të jashtëzakonshme asfaltimesh edhe sistemimesh gjatë verës, kështu që dhe thirrja për banorët është që teksa ata janë me pushime, që shor, korrik, gusht, ne të kemi mundësi që të kemi rrugët më të lira që të lëvizim me betoniere, me asfalt shtruse, kështu që do t'rregojmë çik mirëkuptim që vera do jetë komplet kantier. Se është momenti më i mirë për të hap kanale, për të mbyll punime, për të punuar me mjete të rënda kur njerëzit janë fakt me pushime. Që kur të kthehen pastaj nga pushimet, të gjithë ata që kanë punuar në verë, të kenë çfarë t'rregojnë, ata gjejnë lagjin e tyre, mahallin e tyre shumë më mirë se ç'gjetën. Kështu që faleminderit. Kemi ndjekur kështu kryetarin e Bashkisë Tiranës, zotin Erion Veliaj, duke inspektuar punimet në rrugën e re në Tiranë, në njësinë 2 rrugën Grigor Cilka. Ndërkohë vijoj me informacionet. Ish presidenti Ilir Meta ka hedhur hapin e parafundit para goditjes së fundit dhe Republikës që e drejtoi vetë. Në një takim me pak njerëz, me tone të egra, u ka bërë atyre thirrje të mobilizohen, të mbledhin dhe armë dhe të bëhen gati për kryengritje me të në krye. Meta deklaroi se vetë do të bënte gati Kalashnikovin e tij. Por njerëzit prezent u duken më tepër të argëtuar se sa të angazhuar në shpërthimin e Ilir Metës. Po do ta ndjekim të plot shpërthimin e Ilir Metës, një deklaratë që mund ta çojë atë përpara drejtësisë para atyre për korrupsion. Kush vale apo? Edhe merrni çdo mjet kundër këtyre maskarimeve. Ilir Meta i është rikthyer deklaratave kërcënuese, njësoj sikur ishte në presidencë dhe nxiste akte të dhunshme për ata që preknin votën. Mëngjezi kësaj të shtune e gjeti Ilir Meta në fshatin Sukni të Roskovecit, në një takim me banorë që janë kundër dërtimit të një teci atje. Ilir Meta i orienton banorët si të veprojnë duke marrë vetë një vare në dorë për të shembur një shtyllë betoni. Të dalin, zjarri dalin, primit të dalin. E ke kusha mjeri. A silin janë atë traktorin të kusha kate? Do të hek. Atë traktorin me kavo. Edhe kështu të bini kur të vinë këtu për të bërë termocentralin që t'ju përzon juve, ta kriminela. Por kërcënimet shkojnë më tutje nga Ilir Meta që ka shpërsuhur gjuhën që prej kur është thirrur në SPAK. Ish presidenti i Republikës çon thirrjet në ekstrem, deri tek përdorimi i armëve të zjarrit. Edhe armët duhen marr kaq për të mbrojtur këtë kalamaj. Dakor. Aty mua këtu m'keni, me kallash në dorë m'keni. Ditë qilloj mirë. Nuk më drejtë dorë, pa. Të morë 2 metra bashkë. Me hetimet e SPAK për Metën e bashkëshorten Monika Kryemalli, por dhe me afrimin e zgjedhjeve parlamentare, mundet që këto deklarata të dhunshme të presidentit të PL-s të jenë vetëm fillimi. Në presidencë, ai ka bërë thirrje për përdorimin e vareve dhe prerjen e duarve ku shprekte votën e 2021-shit.
Sali Berisha ka tashmë vulën e PD, por SBA-s qaron se qëndrimi i saj për të nuk ka ndryshuar. Në një reagim, ambasada e Washingtonit në Tiranë thotë se Berisha vazhdon të mbetet non grata dhe SBA nuk do të angazhohet me persona të sankcionuar nga Departamenti i Shtetit. Reagimi i ambasadës vijon më tej duke thënë se bashkëpunim do të ketë vetëm me faktorët politik që luftojnë korrupsionin. Fakti që Sali Berisha rifitoi vulën e Partisë Demokratike nuk ka ndryshuar asgjë në raportet e tij me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Selia diplomatike në Tiranë thot 3 ditë pas vendimit për vulën se nuk angazhohet me persona të shpallur non grata, pavarësisht se ai është kryetari i PD-s. Madje në reagim, ambasada tërheq vëmendjen për të pasur kujdes për bashkëpunim me individ të shpallur non grata. Pozicioni ynë në lidhje me individët e shpallur non grata mbetet i pandryshuar. Ne nuk angazhohemi me persona të shpallur sipas autoritetit të sanksioneve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe të gjithë duhet të shqyrtojnë me kujdes se si punojnë me individ të shpallur nga SBA-ja. Në vim, selia diplomatike thekson se bashkëpunimi i saj me aktor politik do të jetë me ata që luftojnë korrupsionin. Angazhimet tona me aktorët politik do të mbeten fort tek përkushtimi që ndajmë ndaj së ardhmes euroatlantike të Shqipërisë, përfshi sundimin e ligjit dhe luftën kundër korrupsionit. Mesazhi për Berishën mbyllet duke sjellë qëndrimin e presidentit të SBA-ve Joe Biden, që lufta kundër korrupsionit është një çështje sigurisë kombëtare për Shtetet e Bashkuara. Ndosja më i plagosur se kur nga vendimi i apelit për vulën e PD, Lulzim Basha vendos të qëndrojë në lojë. 3 ditë pasi gjykata i dha Berishës të drejtën e vulës dhe logon e partisë, Basha njoftoi rekurs në gjykatën e lartë kundër këtij vendimi që e cilësoi të padrejtë. Por Basha u duke i paqartë se çfarë do, kurveç rekursit, njoftoi dhe hyrje në zgjedhjet e vitit 2025 me parti të re. Lulzim Basha nuk do e dorëzoj me njëherë logon e vulën e Partisë Demokratike. A i ka vendosur të vjoj betejen për logon blu, pavarësisht se për të kanë kaluar të gjitha halkat e drejtësis nga vetë Berisha që e rifitoj të martë në apel. Qëndrimi qartë i mbledhjes së përbashkët të kryesis dhe të kolegjit kryetarve është që është rekurs në drejtësi, në gjykatë lartë, për të mos lejuar që në këtë vend të triumfoj pa drejtësia. Por kjo me sa duket është për të kënaqur pjesën e mbështetësve të tij që e kërkuan rekursin dhe për të treguar qasjen e besimit tek drejtësia. Vendimi më i rëndësishëm i Lulzim Bashës është krijimi i një partie të re, e cila do të ndjek proceset hap pas hapi në vijim. Ne do të jemi në zgjedhje. Në çfarë forme? Shqiptarëve do t'ju japim alternativën. Përpjekja për të zhbër alternativën që ne paraqesim, si program, si ekip, si bashkim vlerash me cilat është themeluar Partia Demokratike, do të dështoj. Lulzim Basha duket se do të vazhdoj betejen me gjithë se i plagosur, por edhe pse duket rruga më e drejt, ajo drejt moskëthimit e Berisha, është koha që do të provoj sinqeritetin e këtij qëndrimi të kreut të ish Partisë Demokratike. Gjykata e posaçme e apelit dëgjoi pretendimet e palëve në procesin për Fredi Belerin dhe pritet të japë në 25 qershor vendimin përfundimtar. Kryebashkiaku i zgjedhur i Marës kërkon pafajësi duke kundërshtuar dënimin me 2 vite burg dhënë nga shkalla e parë, ndërsa SPAK e qëndron akuzës për blerje votash. Gjykata e apelit të posaçëm do t'jap vendimin përfundimtar për kryebashkiakun e zgjedhur të Imarës Alfred Beleri, më datë 25 qershor në orën 13. Në seancën e së premtes, prokuroria e posaçme e kërkoi gjykatës që të lërë në fuqi dënimin me 2 vite burg për akuzën e korrupsionit në zgjedhje, ndërsa Beleri pretendoi se arrestimi i tij është politik dhe në fund kërkoi të shpallet i pafajshëm. Shikohet qartë që jam arrestuar me dëshirë të kryeministrit. Provat janë manipuluar dhe unë kam ndërgjegjen e qetë. Edhe ju që do merrni një vendim, uroj që ta keni një ndërgjegje të qetë. Në fillim të procesit, avokatët mbrojtës të Belerit kërkuan përjashtimin e gjyqtares Danila Shirka, me pretendimin se ajo nuk është zgjedhur me short në këtë proces. Nga ana tjetër, avokatët e Belerit dhe Pandeli Kokaveshit, që është i bashkëpandehur në të njëjtin proces me të, nëpërmjet avokatëve pretenduan se kanë evidentuar një sër shkeljesh nga ana prokurisë së Vlorës fillimisht
dhe në vijim dhe asaj të posaçme, në lidhje me hetimet e çështjes, sa i takon dyshime për shitblerje votash në zgjedhjet për bashkinë e Himarës. Në 5 mars të këtij viti, shkalla e parë dënoi Alfred Beleri me 2 vite burg, ndërsa Pandeli Kokaveshin me 4 vite shërbim prove. Belerit i është refuzuar edhe disa herë leja për të betuar përballë Këshillit Bashkiak të Himarës, ndërsa gjatë kohës që ka qëndruar në qeli, ai u zgjodh eurodeputet. Korporata Elektroenergjetike Shqiptare edhe këtë vit ka nisur punën për pastrimin e liçenit komanit nga mbetet të cilat depozitohen përmes prurjeve të lumejve. Zëvendës kryeministra Belinda Balluku tha se tashmë është gjetur një zgjidhje duke vendosur një rrjet për të penguar mbetjet që kalojnë në liçen. Gjendet një zgjidhje përfundimtare për të parandaluar ndotjen e liçeneve në kaskadën e Drinit, si pasojë prurjeve të lumejve që vijnë nga Kosova. Nga Komani, ku Korporata Elektroenergjetike Shqiptare po vazhdon punën për pastrimin e liçenit nga mbetjet, zëvendës kryeministria Belinda Balluku tha se tashmë është arritur një marrëveshje për të vendosur një rrjet e cila do të ndalojë mbetjet të shpërndahen në liçene. Madje kemi rënë dakord për një aksion të përbashkët. Pra, pjesa e Ministrisë së Infrastrukturës dhe Mjedisit Kosovës do të vinë në dispozicion fondin për vendosjen e një rjete e një teknologjie të lartë padyshim, e cila do të menaxhohet nga pala shqiptare, nga Keshi, për të bërë të gjithë ndalesën e parë, patjetër do ketë edhe kalimet materialeve që janë më të vogla, por të paktën të gjitha këto mbetjet ngulura, të cilat ne i gjejmë në brigjet e dy liçeneve të Fierzës dhe të Komanit, do të ndalojnë. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë u shpreh se falmasave që do të merren, synohet që vitin e ardhshëm të kemi më pak mbetje dhe pa pastërti në liçene. Plan një kalendar rregullnetar arta, i cili të ketë bashkim të forcave me nxënës që janë të gatshëm, me shoqata që janë të gatshme dhe detyra jona si qeverisë, si e ime, si e Mirelës, është padyshim që ne të koordinojmë me palën kosovare, ashtu siç kemi bërë këto ditë, për ta ndaluar problemin në burim, pra atje ku hidhet. Dhe besoj që tashmë i kemi gjetur një zgjidhje dhe vitin tjetër do jemi shumë më mirë se këtë vit. Ministra Kumbaro ndërkohë vuri theksin dhe rëndësia që kjo zonë ka marrë duke u kthyer në një destinacion të mirëfill turistik. Policia e shtetit ka ndërmarrë masa për të shmangur trafikun në rrugët kryesore të vendit gjatë sezonit veror. Duke nisur nga kjo fundjavë dhe ditët festive, nuk do të lejohen në qarkullim disa kategori mjetesh të transportit rrugor. Me nisjen e sezonit turistik, policia e shtetit ka marrë masa për shmangjen e trafikut dhe lehtësimin e lëvizjes së qytetarëve, duke nisur nga data 15 qershor, gjatë fundjavave dhe ditëve të festave. Do të ketë kufizime për disa nga mjetet rrugore që transportojnë mallra, të cilët nuk do të lejohet të kalojnë në disa nga akset kryesore rrugore. Këto kufizime të lëvizjes parashikohen ditëve të premte nga ora 15 deri në orën 22 të mbrëmjes, të shtunën nga ora 8 e mëngjesit deri në 12 të drekës dhe nga ora 16 e pasdites deri në orën 22 të mbrëmjes, kurse të dielave, kufizimi për këto automjete do të jetë nga ora 7 e mëngjesit deri në orën 22 të mbrëmjes. Për sigurinë publike dhe të turistëve, parashikohet që 1600 efektiv të zhvendosen në zonat bregdetare. Pra 1600 punonjës policie nga zonat të tjera zhvendosen në zonat turistike detare për përballimin e sezonit turistik. Vajzat që janë këtu mund të lëvizin 24 orë në çdo cep të Tiranës, në çdo rrethim të Tiranës dhe nuk do asnjë. Vetëm. Ndërkohë që në Tiranë 87% e qytetarëve mendojnë që siguria në rrugë dhe në komunitete është shumë e lartë. Për të siguruar mbarvajtjen e sezonit turistik, pritet edhe një zgjatje me 4 orë shërbimit të punonjësve të policisë gjatë sezonit veror. Tunelet e Kuksit do të bëhen të vizitueshme për qytetarët, ata shqiptarë edhe të huaj. Këtë projekt qeveria shqiptare synon ta realizojë me ambasadën e Mbretërisë Bashkuar në Tiranë. Ushtritë të dyja vendeve po studiojnë sigurinë e infrastrukturës nëntokësore që pritet të shërbejë turizmit dhe ekonomisë lokale. Infrastruktura nëntokësore Kuksit ka marrë vëmendjen e ambasadës së Mbretërisë së Bashkuar. Në bashkëpunim me ushtrinë shqiptare dhe institucionet e tjera, synohet që tunelet që shtrihen nën qytetin verior të vihen në funksion të turizmit dhe ekonomisë lokale.
Fillimisht ushtritë të dyja vendeve, Britanisë së Bashkuar dhe Shqipërisë, janë duke studiuar sigurinë e kësaj infrastrukture, ndërsa më pas do të ketë edhe ndërhyrje. Ne jemi shumë të sigurt që tunelet këtu në Kukës kanë një potencial jashtë zakonshëm. So, ne jemi shumë të lumtë në këtë partneritet që do të frumëzoj këtë potencial. Nga Kukësi, ambasadori Britanisë përsëriti mbështetjen ekonomike të vendit të tij për qytetin e vogël në veri të Shqipërisë. Edhe ky sezon veror pritet që të jetë shumë i mbar për Gjirokastrën. Në qytet ka turist jo vetëm nga Europa, po edhe kontinente të largëta si Azia apo Australia. Hotelet dhe bujtinat janë të prenotuara deri në vjesht. Qielli këtë ditë ka qenë i vranët në Gjirokastër, por pavarësisht motit, kaldrëmet e qytetit nuk kanë mbetur bosh. Turistët edhe këtë verë janë anë kënd botës, nuk u vinë vetëm nga Europa, por edhe kontinentet të largëta si Australia dhe Azia. Jam nga Kina, qyteti është shumë i bukur edhe pse tani po bie shi. Gjatë udhëtimeve të mia kam dëgjuar për Gjirokastrën dhe Beratin, për historinë e tyre dhe ndaj kam ardhur për të zbuluar më shumë. Vi nga Australia, shtera ime e parë në Shqipëri dhe Gjirokastër. E dua këtë qytet, është i mrekullueshëm. Isha në Tiranë, Shkodër, Berat, njerëzit janë mikpritës. Është për te i pritshmërive të mia, është qyteti veçantë. Kalat dhe muzet janë unike, ne vim nga Australia dhe atje nuk kemi të tilla ndërtesa historike, edhe njerëzit kanë qënë shumë të ngrohtmene. Për bizneset, ky sezon pritet të jetë i mbar pasi thuaj se të gjitha bujtinat dhe hotelet janë të prenotuara deri në vjesht. Po vinë turist masivisht në Gjirokastër. Pjesa me madhe në këtë kohë janë të huaj. Vëndësit fillojnë pak më vonë, në fillim të korikut, që bëjnë edhe ata marin pushimet edhe fillojnë dalin në Shqipëri. Prenotimet janë gozhatë mirë. Hotelet pothuajse në të gjithë zonën muzeale janë me kapacitet të plot. Qyteti Gurt, një trashëgimi botërore që mbrohet nga UNESCO prej afro 2 dekadash, tërheq për vit mijëra vizitorë, jo vetëm me historinë dhe arkitekturën, por edhe mikpritjen e ngrohtë të gjirokastritëve. Kemi ardhur në fund të Shqipëria Sot me mua Sipër Abitrin, por për çdo informacion mjafton klikoni në faqen abcnews.al, ku më vetëm një klik për edicionin me të reja dhe zhvillimet më të fundit kanë vendi, rajoni dhe bota. ABCnews e gjeni edhe në Valter Radios në frekuencën 105 FM. Vetëm pas pak do të jeni me edicionin e mesditës. Bashkë ndajemi këtu, miru pafshim.